який на нікуди торт в цьому джизі, і ти діриш, а хто? Гей! Я що шаріця, а їх сонне! Гей, були я що! Se me të vërtet, ditë të kaloj shumë shpejt dhe punëtarët e mëngjezit. Tu fillu prej shtatorit për manifestimin e sportit, po ashtu edhe në natyre kemi me në nëntor, ja pra tash erdhe manifestimin për mbjullës në restoranin Nora. Ju përshëndes në emër të punëtarët e mëngjezit, po ashtu fjalin ja ja drejtorit organizatës jo qeveritare Qepi Dushicës. Mirrama të gjithë, nga zërë një dëshirë që këndonë së një takën e njësa në njërë, në kemi të kësu shumë prakë festave dhe vitit vjetë për shtingjeve, dhe gjithë mund qovë që me ne si përse qeni sante, për një angazhim matë matë, një punë matë modë dhe për suksese, juve të gjithë dhe praneshme, juroj sukses të familje dhe mjë. Kada uczyć